Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha dhe vion takimet e tij. Dashur, motra dhe vlezër, të rinj dhe të reja, vajza dhe djem, zonja dhe zotrit Gjirokastrës, ju falenderoj nga zemra për këtë pritje të jashtëzakonshme. Ndryshimin Ndryshimi ka filluar e shohë në sytë e nënave nga Gjirokastra në Shkodër, nga Dusi Koç, me 25 prillë. Nga papunësia, me 25 prillë, gjdo shqiptarë, do të votoj për ndryshimin, do të votoj për fëmijët e tij dhe të saj. Do të votoj për ekonomin, për punësimin, për Europën dhe Shqipërinë si gjithë Europën. Ju bëj thirrje e para të merrni masa që smundja me distancë, kujdesuni për shëndetin tuaj dhe të bajmë distancë se të kemi maska. Dhe e dyta, mos harroni, kjo është një betejë për fëmijët tuaj, për familjen tuaj, është një betejë, fitoria e cilës do të thotë fitoria e Gjirokastrës, fitoria e Shqipërisë dhe shqiptarëve patriotë. Shumë së bashku zotin Basha në Gjirokastër në këtë takim me qytetarët atje, do të bëjmë një shkëputje publicitare, kthehemi sërish pas pak.